Teksa në ndajnë vetëm 4 muaj nga zgjedhjet vendore të 14 majt, avokat Spartak Ngjela në një intervjist për ABC News, thotë se një opozita për qarë nuk i fiton dot zgjedhjet. A kështu si që është opozita për qarë, mendimi im është që nuk fiton dot. Në qofë se grupet bashkohen, jashtë Saliut, jam i bindur që politika amerikane do jetë me ta. Po si me Washingtonin do jesh me Moskën. Avokat Ngjela thekson se politika amerikane nuk do të bëj kur kompromis me podënës Sali Berishës, të cilin e ka shpallur non grata. Politika amerikane në përmjet ambasadores në thot që është e papranushme. Çdo bëj politika e opozitës, si do të trajtojnë optikën e të ardhmes të turbut, dhe pastaj non grata mund të vazhdoj, Saliu mund të vazhdoj, vetë procesin e vetë individualisht. Lidhur me deklaratën e ambasadorës amerikan e jurikim në emisionin Real Story se ka zyrtar që nuk i zëgjumi pasi i friksohen shpalljes non grata apo burgut, Ngjela tha se brenda shkurtit pritet që spak të godas të tjerë zyrtar të lartë. Kam mendimin që duhet të ketë se kam parë impenjim normal të mbledhjes së faktit. Kam përshtypjen që deri nga 20 shkurti, ose brënda shkurtit, që tani e deri nga mesi ose fundi shkurtit, duhet kemi rastet arresteve larta të çështjeve penale të cilat kuptohet se kanë filluar. Sipas avokat Ngjelës, reforma në drejtësi do t'jap rezultatet e pritshme, dhe beson se prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në ndrejtimin e ri të Altin Dumanit do të ketë rezultate të mira.